Po, muajt e parë në Amerikë. Kanë qenë vërtet një vuajtje për ju, si do e përshruanit atë kohë? Shumë, shumë e vështirë, ka se gjuhën nuk e flisja fare. Unë, kur isha në Serbi, punova, kur isha në hotel, për një person që punonte për postën telegrafike atje, dhe kështu që unë fitova ca para, në fakt, kur unisa Serbi me emrin Petar Jelic erdhi dhe më përcolli te aeroporti dhe më dha paratë që kisha fituar dhe një zarf tjetër me dinar që thoshte se do të duhen para, këto thotë janë nga Dragana gruaja ime, thotë dhe fëmijët e mi, dhe kështu që janë një peshqesh për ju që të kur të shkosh atje të fillosh më mbar. Dhe unë kur erdha në aeroport për herë të parë, vetëm pash dikën me një sign, një indian kështu me traditën në tyre të veshjes, kishte emrin Jack Marina, unë nuk fliqa, po ma banë me dorë që të futëm në një minivan, kështu në si mini autobus, dhe më qoj tek një apartment, një apartament që s'kishte asgjë tjetër, vetëm një dyshek, asgjë tjetër dhe një frigorifer. Dhe kështu që kur zgjova të nesër në mëngjes, s'kishte asgjë frigorifer, s'kishte asgjë llon, dhe kështu që dola, ai më tha mulla $20, dhe më tha që diçka, që unë nuk e kuptova, po unë mendova se thotë do të vitet nesërmen. Dhe kështu më dola jashtë, a e ca dhe pash një, këtu i thomi 7-11, 7-11, është një dyqan që shërën gjatë gjithë pos, dhe u futa me ato $20 që kisha leva, asa më leshën $20, dhe u ktheva në apartment, leket që kisha nga Serbia, që mi laj, dhe vëthan dinarët, nuk disha se kur i kërësha, se që nuk një kësha s'ken, dhe kështu që kur u ktheva ato gushime, ato gjëra që bleva ishin për një dy ditë, po mirë, ato duhet më kishin vazhduar për dy javë, edhe kështu për një javë të tërë, pasaj javën tjetër do vitet me jetë për javën e dytë. Edhe kështu që unë mbeta pa gjanë shumë shpejt, marrëna dy ditë, do më thamë për 3-4 ditë, po thuisis nuk kisha asë një lojë nërë që të merë para për shkojë dhe jetë i shka për në ngrënë. Ka që janë vështirë, pastaj u futa në punë shumë shpejt, dhe me futi në punë, me njohjen, me fillim në njohjes së gjuhës, arrita që të ambientohen, dhe me ambientimin vinë edhe mundësit e tjera, dhe dalë nga dalë fillova që të ingrënohen me jetën në Amerikanë, me jetën natyrshme, me vështërsi që përballoj, dhe mendoj se bëra shumë mirë si fillim.